Me të marë informacionin nga qytetarët se në lagjën të Tosos, sot policia e Kosovës po bën disa kontrollime dhe ka një aksion. Ne kontaktuam zëdhënësin e policisë rajonale në Prizren Veselgashi. Ai për televizionin Besa na njoftoi se aksionet e tilla janë në kompetencë të qendrës dhe se për njoftimet e tilla mund të japin vetëm nga Prishtina. Kurse njoftimi i parë nga policia e Kosovës bën të ditur se njësia antidrogës në policinë e Kosovës është duke realizuar një aksion në qytetin e Prizrenit. Aksioni po kryhet në lagjën Tusos, ku pritet të kapet sasi e substancës së dyshuar narkotike dhe personat e dyshuar lidhur me rastin. Mediat kanë kontraktuar edhe policinë e Kosovës për të marrë më shumë informacione, mirë po të njëjtit ende nuk kanë dhënë detaje lidhur me këtë aksion. Mira shpërbime aty për aty. Patos bon. Patos.